Në një nga këto varsa, si pas edukatorës të kopshtit flatrat e dies në fjerë, unë bytë fëmia tre vjeqar, ndërsa gjupi kuqit të voglit që ndrone ende i varur. Familjarët nuk besojnë se djali tyre është mbytur. Një ditë më para ta kanë thonë se edukatorja dhe dretuës të kopshtit pëshehin të vërtetën. Dushimet e tyre lindën kur në në mësoj, se djali kishtë e vdekur më herët se edukatorja të thonë të së shmirë dhe i gënyen për kamerat. Edukatorja ka deklaruar në polici se ka gjithur fëmijën pa ndjenja në tokë. është shprehur se mund tjetë mbytur teksa ka tentuar të, të marrë çantën. Dyshohet se lidhja e bluzës të jetë kapur në një nga ato varsa. Gjykata e Fierit la sot në Burg për 30 ditë edukatoren Redina Binjaku. 27 vjeçaria nuk u paraqit në gjykat, por u përfaqësua nga avokati, i cili kërkoi një mas më të lehtë. Por gjykatësi Alfred Konomi pranoi kërkesën e prokurorit duke lënë në Burg. Në letrën dërguar gjykatës, Binjaku ngushëllon familjen kodheli dhe për rëndesës psikologjike, sëqaron se mori vendim që të mos marë pjesë në seancë. Në gjarëja e rëndë, ndodhë ditën e premte. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.